që të tarët e vendit nuk presin formimin e shpejtë të qeverisë ashme të Kosovës, pasi që si pas tyre inatit politike do të shkaktojnë në një vonisë të tilë, e si pas tyre faturën për këtë gjë do të paguajnë qytetarët e thjeshtë të vendit. Për pashk deskun, formimi i qeverisë do të ketë pengesa dhe pasoj për këtë shëngecje në procesin e liberalizimit të vizave dhe ratifikimin e demarkacionit. Kjo të i bën pengesë për shkak për liberalizim vizave, për demarkacion, për asociacion. Nuk di kush po shkin e kush po dele qëtojnë në të probleme, si mua më nërmanë në të sëmë të dele. Edhe për Halil Gashin, pengesa formimit të qeverisë do të sjellë pengesa në zhvillimin e vendit në aspektin ekonomik gjyqësor dhe atë të punësimit. Mundet me sjellë tonat ekonomin, punësimin, drejtsin, tonat ato vinë në randë. Qeveria duhet më formu sa më shpejt. Se shtetit të Kosovës do të sjellë pengesa vonesa formimit të qeverisë, tha dhe qytetari tjetër Faton Berisha. Ai shtoi se dëmet do të bëhen në formimin e ushtrisë dhe ratifikimin e demarkacionit. Kam parë të pëngjesë politike për shambull shtetin formën një shtërisë dhe mërkëci. Pas ta e ekonomia që është shumë kërëgjës. Lëna më dojë. Komisioni Qendror Zgjedhor ditë më parë ka bërë certifikimin e rezultateve dhe shumë shpejt pritet që presidenti i vendit të japë dritën jeshile për mandatarin e parë që ta formojë qeverinë e vendit. Ndërkësh, kandidati për kryeministër nga koalicioni fitues PAN ka bërë të ditur se i ka siguruar votat e nevojshme për të zgjidhur kryeministri i Kosovës.